Mirëmbrëma të dashur miq dhe mirë se vini në vizionin e pasdites. Këtë të mërkurë do të nisim emisionin me një histori shumë të bukur dhe shumë të veçantë. Bëhet fjalë për një djalë 21 vjeçare në fakt i cili vjen nga qyteti i Vushtrisë, nga Kosova, enkas për emisionin ton, por nuk vjen vetëm, vjen bashkë me një shoqen e tij, me një kolege shumë të afërt. Në fakt ai do të na tregojë për punësimin e tij, edhe pse është me aftësi të veçanta, ai ka arritur të fitojë një vend pune, por do të na tregojë më shumë pasi e kemi të ftuar në studio. Me mua është Gentri Trashica dhe Arjeta Mulaku. Mirë se vini. Mirësinjeta. Kënaqësi që jeni sot me ne. Shumë mirë. Geni, faleminderit që ke ardhur nga Kosova. Uroj të jesh mirë. Mirëtim. Geni, më trego pak tani për punën tënde të re. Ti punon si asistent administrativ, apo jo? Po. Si është kjo puna jote e re? Shumë e mirë. Ndihesh bukur? Po. Tani, unë e di që nuk e ke punë të parë, kjo është një punë e tretë, më duket? Po, punë e tretë. E për para ke qenë në një pasticeri? Ndihesh bukur tani? Shumë. Të pëlqen më shumë kjo punë? Shumë. Arjeta, më tregu pak si është përditshmëria e Genit. Geni tashmë punoni bashkë, po, po. Si ndihet? Geni pse që ka ardhur në kolektivin tonë ndihet shumë i lumtur. Mm-hmm. Vret në shikimin e Genit, i cili ka shumë dëshirë se të vinë në punë. Mm-hmm. Për neve ka qenë një kënaqësi shumë e madhe. Si kolektive kemi prit shumë mirë, kemi pas nevojë të kemi një koleg si Geni. Po. Por shpresoj që edhe kolegët e Genit do t'i mbështesin dhe do t'i marrin në punë. Për neve është diçka shumë e re, edhe shumë e mirë për neve, po ashtu besoj që është edhe për Genin. Absolutisht. Është hera e parë që punësohet në vendin ku jeti një person me aftësi ndryshe, Arjeta? Po, është hera e parë, është njëri si diçka që ka ndodhur në qytetin tonë ose edhe në qytete tjera, që është hera e parë që një person me aftësi të kufizuar vjen si asistent administrativ në punën tonë. Si është realiteti? Sa pranohen këto persona? Pasi ka ndryshuar shumë mentaliteti. Po, fatkeqësisht nuk është se i përkrojnë atë sa duhet Genin dhe shokët e Genit, por besoj që pasi që ne kemi marrë Genin, besoj që do t'i përkrojnë edhe kolegët e Genit shumë. Absolutisht. Geni, më trego pak, çfarë bën te kjo punë aty? Boleri është më mirë, është në kalmë korrekt, bashkëtor, edhe në sëndin. Qëfar orë zjo është ti? Po vëllëkopë, edhe në sëte rëndësikën, edhe në sëte ekërë, tani në sëtë. Në Vushtri je për te punës, me qëfar merë, është bënë në sport, të përqen muzika, piktura? Po, tëtë. Qëfar të përqen? Tëtë. Të gjitha? I bën të gjitha, Arjeta, dhe pra me qëfar meret Genit? Po, ka dëshirë Genit, dëshira Genit më shumë të është që të vizitoj vendet, në basë punën saj del me familjet vetë, del me kolektivin tonë, thrasim Genit për kafe, ka qef Genit me dal me neve, është shumë i mirë. Punë e Genit në qëfar konsiston të këzyra? Fillimisht ne imi dakordu që Genit filloj me 4 orë të punoj, me gjysmë orare, por fatkeqësisht Genit nuk e ka përfil këtë orarë, ka pasur dëshirë të punoj 8 orë. 8 orë? 8 orë, po, dhe Geni fillon orën 8, mbaron në 16. Pse Geni do të punosh shumë ti? Është më mirë. Është më mirë? Po të thonë 4 orë, mjaftojnë. Ti pse rin 8 orë? Më mirë, dhe më mirë shumë mirë, punë shumë mirë, edhe më fupunë, edhe... Lodhësh? Ja. Jo? Të pëlqenë kur fletë me njerëzit? Po, pëse. Si të presim njerëzit? Mirë. Bukur? Shumë bukur. Ti ke vlezër motra? Po. Sa ke? Ty motër jemi, edhe te vlezër. Ti e më i madhi? Po. I më i madhi. Si ke raportet me vlezër motrat? Shumë e mirë. Të përgdhelil, je i lasdruar? Ja. Jo. Si është në familje Geni, me ajsa di, Arjeta? Aqsa dhe ne kuptojmë nga familja Genit, që Geni është edhe për ta normalisht që është më i doshtën i në familje, është shumë i mirë në bisejt me të, është shumë i urtë, është shumë i sjallëshëm, është njëjtë si kur në shpe, si kur me neve në kolektiv në punë. Cilët i tina janë njërë zakonisht mira. Absolutisht. Geni, kur ke punuar tek pasiqeria, qëfar bëje aty? Në kam mëshinisë me benë,
jashtë mund me bin, edhe me thëret, kam përrua 2 mund të relia. Geni ka bërë 2 puna para se të vitek ne, pashtu edhe ka kry kursin për administrat 6 mujor në Mitrovit. Ka bërë një kurs. Dhe tani Geni është misin ton. Absolutisht. Kur erdi ditën e parë Geni, si e pritet? Si ka qenë kjo moment? Momenti ka qeni papashkrushëm, se jemi ndjerë gjithë emocionus. Kur ka ardhë Geni, normal mik pritja ka qenë në njërë matë mirë të mëndshme, si për ne i vashtu për Genin. Dhe i na ndo shumë knoqen me Genin. E vërdet, e keni trajtuar njësoj si të gjithë, si të gjithë, keni treguar të gjithë asit që janë, pa dalime. Është shumë i kuptushëm edhe për nga ona e punës, se çfarë i mësojmë në Genit, është shumë, jashtëzakonisht i knoqen me punën edhe mëson shumë shpejt punën. Pra Geni ka realizuar një kurs që i përshtatet kësaj pune? I përshtatet, po. Çfarë tjetër shkollë ka kryer Geni? Çfarë studimesh? Një kemete. Ka shkollën e mesme. Shkollën e mesme. Por ti, çfarë planesh ke për të ardhmen? Cila është ëndra jote në sirtar, Geni? Sa do të bësh ti? Të vërua rrota, të sëri, edhe ma mire burru. Geni ka dëshirë të punoj shumë, mos ndalet asnjëherë, të arri qëllimet e veta, të bëhet zotëni vetës të vetë. Këtë e ka Geni më dëshirë. Ka shprehur një profesion që e ka ëndër një gjë tjetër që s'ka lidhje me punën e zyrës që bën aktorisht? Geni, çfarë ke qafë më punë të ardhme? Ta mërë është më burdu, si njetër është në ka. Ka qafë njarë me punu vetë, tani me ha biznesë e më bo vetë. A, të merës me supermarket, më bo biznesmen. Biznesmen qëfarë do të shesësh? Nëse unë kuon e te time me përru. Geni... Te time. Si pas anës ligjurët e na, fillimish Geni ka një kontrat 3 mujore. Më pasa Geni do e merë kontratën e përkëshme, që do jetë gjithmonë me neve, për atësa Geni tja ti gatshëm të punaj. E kuptoj. Geni, ti del, ke shoqëri? Po. Kush janë shokët të tu? Shokë jam është korek. Tane... Në kam i të kësi, edhe së në kam sësës bumës, kam. Kolegët, e? Për kolegë, edhe kam shumë shokë, kam, edhe shumë sësë. Ah, ka shumë shokë, ka dhe shumë shokë. Po ndo një shokë këshu të veçantë, keti, shokë të zemrës? Po. Kush është ajo? Qenë ka pak i dashuruar më duket Geni. Këndë një shoqë e Geni? Je kam. Jo, s'ka për momentin. Eshi e rritë dhe po meret me punët të reja. Ndërkohë, Rita, më tërgo pak dhe realitetin e vushtrisë. Ne kemi pasur rastet që kemi intervistuar shumë persona nga vushtria që në kanë treguar realitetin në qytetin tuaj. Po si që ndronë e vërteta për personat më aftësi ndryshe? Treguva dhe me herët që nuk kam pas për krajet mjaftushme nga askosh, thejmi drejten, por kemi qenë një shtylle re, ne pas që e falimderojme dhe drejtorin tonë atip Mustafën, i cili po mështisht ajtë na njofton të me Genin, të bemi kolegë me Genin, të mos përhopin do shtë alojme që t'im bështesim këta tipat njerëzve, ka qenë një sukses shumë i madhë për neve edhe shpresoj shumë që edhe bizneset tjera realisht të përkrojnë këta se është knaci të kesh një kolegë të veçantë në punë. Qëfar ke mësuar ti nga Geni, Arjeta? Me ashtë kohë sa keni që përpunoni bashkë? Faktikisht, të parën që ne ka mësu Geni është me doshtë jetën, që është do të mi respektu njerës, me i doshtë njerës, mu sjellë mirë me ta, me konë tafërt me ta, se Geni po ashtë të njëjtë nësane dëshirën prej neve, që të jemi tafërt me ta, kemi sjellët e njëjtë asit gjithë kolegët me Genin, për është shumë i afërt me neve. A ka paragjykime në qytetin tuaj, në përgjithësi për personat që janë me aftësi ndryshe? Ka paragjykime, po të themi ju ashtë të temase. Ka mërzitur do një person të Geni? Ja. As njëherë? Gjithë të duan. Je bëri famë shumë duket në vushtrije. Êshtë i njohur Geni në vushtrije, besoj gjithë e takojnë. Ndërko, më të rego pak dhe kujtë tje falenderues ti, Geni? Këtë do e të falenderoje sot? Më të rojë shumë me
korrekte teme. Sum ka kam. E me te sum me ne ata me si. Pas ka shumë dopsi për ju, me sa sharjet, a? Gine, së pare, dëshiron ta falenderoj drejtorin Atif Mustafa që e ka sjell mesin ton, po ashtu është i knaqë edhe me kolektivin ton, edhe gini çdo ditë na falenderon që jemi sinqert me ta. Arjeta, duke par realitetin, çfarë i mungon sot qytetit e Vushtrisë për personat si Geni? Çfarë ka nevojë Geni sot? Mas shumë të që i mungon këtyn është përkroja dhe dashnia që e meritojnë një avjap. Dhe kjo, në fakt, realizohet pe i shumë pak njerëzve, por ju bëjmë apel edhe që t'i mbështesin se me të vërtet ja vlen. Absolutisht. Geni, më thuaj ti tani të vërtetën. Kur ti ke ndonjë vështirësi, këpyt në zyrë? Në zyrë? Këpyt? Me kolegëve, kolegëve. Me porë kolegë në sefi. Nëse me të më tosë, së më më tosë mu. Ta shpegon a i? Po. Po, Arjeta? Me porë Arjeta kam kësi. Edhe kolegë të me. Shumë mirë. Të ndimojnë të gjithë? Po, të mojnë. Apo thonë, Geni sot, mos më pyet? Po. Ja, apo të ndimojnë gjithmonë? Të ndimojnë gjithmonë, po. Por, kur dilni të gjithë bashkë, ku shkoni zakonisht? Jo, këtë punësut, orët e mitë. Jo, këtë tek, imi pi. Pauzën e kemi në ora 12, Geni ka dëshirë me dollë, deri në ora 1. Sa të këthejmë për pauze, ka dëshirë me angër drejk, me ka ljukohën bashkë me neve. Kur jena në punë, jena kolegë, e mas punës jena shokë e shokë që me Genin. Po hobit të Genit, cilat janë? Se thaj, pëlqen muzikën, pëlqen gjithë të gjëra? Geni ka qëftë gjitha nga pak. Gjitha nga pak. Êshtë artistë? Po, ka qëftë gjitha nga pak. Të pëlqen muzika, the? Po. Po, kush këngëtarë të pëlqen? Kaj. Gjithë, përqenë gjithë. Geni, tani më tregojë dhe diçka tjetër. Prindrit të mbështesin? Po. Të mbështesin gjithmonë, qëfar të thonë? Në lare i mirë, në kam me tonë së mundë, edhe... Ti jetë me këmë në tokë? Po. E mbështesin shumë, të ngeni do është me ka një urdë punë, do është me punu, geni e dënë qënë puna nuk rina, na punojna. Ishtë nga një argini tjepëm ka një pauz që të pushoj, por nga puna është shumë i mirë. E vërdet. Ndërkohë, Arjeta, ti më të regopë duat të di dhe pak më shumë për ty, ti je përsëri kolege jetë në këtë zyrë, po ti qëfar do, qëfar ndrashke në jetë, me qëfar do të merësh? Por fillimisht ti jemi dhone si gini që shtë njërë me punën, e masanej të këshyrëm nga në rritë jetëa. Ti ke studuar për? Për juridikon. Për juridik, aspiron të bësh avokate, juriste, nuk e di si ke ëndrat të tua. Juriste, ma shumë. Juriste, e? Po. Mirë, dhe ditë qka të fundit për të kuptuar edhe Genin nga ana, le të themi, e punës, cila është vështirësia më e madhe, Genit? Së më moa shumë mirë. Nuk e asë një vështirësi? Ja. Më tregot vërtetën. Nuk e pasur ndo një moment që the kjo është e vështirë? Po, shumë vështirë, si e te kafe, njerë. Në kam me poruaj nësje të kafe, unë e njerë, unë e të nësjesër kafe, me besi, da në nësjet, e da në nësjet. Fillimish gjeni në mëngjesin kur vjen punë, ka dëshirë të pinja kafe njerë, tullet, pushaj, pasaj të filloj punën. Kjo është e vërshësia me madhe që pati, që do në të kohen e vetë. E ka qafë shumë punën, pra të arsujës do me pushu heqë, do në të kohen veç me punu. E guptoj. Geni, qëfar i thua sot gjitha ta që duan të punojnë, që janë si ti? Qëfar i thua? Do t'i apesh një mesaj? Ma mirë mburu, shumë mirë mburu, ma mirë nështë manina, manina, më sënu këpëtar, edhe në sjetë. Për genin më mirë është që me konë një kujdeshëm, jo sugjeron edhe shokëve të vetë, që me konë të kujdeshëm, me konë të mirë, me konë të cjallëshëm, edhe me punu më së pëndalë. Absolutisht punë është shumë e rëndësishme. Kendo një punë tjetër që të dojë të bëje, geni? Po. Cila është e punë? Të punë më në kamë në.
Kam e ty pume. Në bënë që kam e në nën. Në po. Në si jetë në topër, me si jetë i mi bi ka. Në jokë ka, me bërusi. Gini flet nga ana që dëshiran që momenti kur kemi na palja shumë i sjellshëm, ju tregoj se qysh shkon procedura nga ana ligjore. Dhe për atë arsye gini shumë i knasht. Do më thënë dashka dhe këtë pjesë, shumë bukur, shumë bukur. Mirë, gini mua më bët shumë qefi që erdhe sot nga Kosova për emisionin tonë, suksesën e punën tënde. Arjeta, të falenderoj shumë, edhe ty gjithashtu shumë sukses dhe faleminderit që ke shoqëruar genin sot. Po këtë intervist. Edhe një faleminderit. Faleminderit nga jo. Mirë, ne do shkëputemi në pak, mund ta bulisësh, jemi pas pak.